Fast Fokker Tradini, e që me kremë Mirje Balajn. Për juve që pafundësisht më bëni pyetje rreth kremës Ambilajn, po, e gjeni? E gjeni në për të gjitha rrjetet sociale, pra në Instagram, në Facebook, Ambilajn krem, si në Instagram, si në Facebook, po ju ndihmojmë edhe në rrjetet tona personale, sociale që i kemi unë dhe Mirja. Po, dhe mos harroni që e keni mundësinë me na shkru në Viber dhe në Instagram. Të gjitha shënimet do t'i gjeni poshtë ekranit juaj. Po, dhe gjithsesi, duat ju them se kjo krim, seriozisht, është magjike. Plus Center, Ferizaj, çmime më të lira për ju dhe për familjen. Pa produkte serbe. Ne jemi konsekuent në qëndrimin ton që me kualitet dhe me çmimet e lira e të mira të jemi me ju e për ju në çdo kohë, në çdo moment. Ne jemi Plus Center në Ferizaj e tani më edhe në Bresje në Fush Kosovë, me cilësi të freskëta, pa helme dhe jo serbe. Këta jemi ne e më të mirët jeni ju. Plus Center Ferizaj. Security, profesionalizëm dhe përvojë. Brez pas brezi, e ke besën. Safion është gjithmoni gatshëm për ndihmë dhe siguri kur ju nevojitet, ditën apo natën. Për mbrojtje dhe siguri, e ke besën. Siguroni shtëpinë apo biznesin tuaj dhe evitoni rrezikun. Siguro ofertat me kohë dhe në kohë do të jeni të sigurt me Besa Security. Gjithas në të që shia e mirë, në mirë këtë. Qish? Ma i mërëtrave që a kini balkona se për gjilindera. Pa gjilindera të metal, ba, pa ku ki gjilindera ma të mirë. Veshkën aty i përësit si kur të përësit hamburgerin. Veshka për të mi qitë, a për të mi ashtë i lullë përsh, analt. A për i lullë analt, a për i lullë përsh. Metal, ba, për një gjilinder, evropian, për një balkan, ma të mirë më hollë në fëq. Dhe, ku do që t'jeni në për Gjermani, Shqiptare Gjerman, mos haroni, Bao Dekoracion Hasani GmbH në Fulda. Në çdo cep të Kosovës, ju pret Dielloni Rent-a-Car. Standard i lartë, komoditet më i mirë se me veturën tënde. Pritje dhe përcjellje ekselente në shërbimin ton 24 orë. Ku do dhe kur do, ju pret me shumë dashuri e shërbim Dielloni Rent-a-Car Prishtinë. Labi.com, Prishtinë, ndërtime banesash të nivelit më të lartë, standarde evropiane. Labi.com, Prishtinë. Po, si në Gjermani, si në Amerikë, ma lirë e ma qirë haro, edhe për të kalëzaj. Aty, si aty të jeshat, i qërë, si aty mund të jesh petë nuk ho, për i kalëzaj dhej, më shërqenë. Ta ho zamën, njëve zamën, ta ho vjetre 4 ore, se pa orë që të më të morë banese të jive në la. Mua, të shëfqeti, Elektrovaloni është vendi i zgjidhjeve dhe zgjedhjeve tuaja. Bëjmë shitjen e materialeve elektrike, instalime të objekteve të mëdha e të vogla, të larta e të ulta, me ekipet më profesionale. Elektrovaloni me pronar Valon Beqiraj. Gjendemi në rrugën Enver Hadri Prizren. Elektrovaloni. Fabrika për prodhimin e mobiljeve Euromodel. Bën prodhimin dhe shitjen e dhomave të gjumit, tavolinave Mediapan dhe karrikave të drurit. Transporti dhe montimi Falas. Klientët e klashur flasin më së miri për punën tonë. Gjendemi në rrugën Gjilan Bujanoft, kilometri 3. Doni ta shijoni parajsën e tokë? Te Deti, te Rana, te Pishat, me shërbime ekselente, me cilësin e niveleve të larta, bashkësi në pralla. Një pushim që se kesh juar ndo njëherë, si as kund dhe si as njëherë, ju pret, me çdo gjë, si më e mira, si më e reja, Resort and Spa, gjithmonë për ju, Hotel Pinea, Durrës. Valdanos Beach është parajsa në tokë. Uji kristal, pishat, rëra, shërbimi fantastik e ushqimi cilësor dhe parking i lirë e bëjnë Valdanos Beach vendin më të bukur, më të rahatshëm për të kaluar ditët e pushimit tuaj të paharruar. Eja në Ulqin. Eja në Ulqin. Eja në Valdanos Beach në vendin prallor, në Ulqin. Sunny Garden në shtojtë e Ulqinit, një vend i mrekullive për të pushuar. Dhoma me komoditet të lartë, restoran dhe shërbime me cilësi. Pishina, parking dhe shumë befasit e tjera. E ke Detin, pishina, pishat dhe çdo gjë që e bëjnë pushimin tënd një mrekulli që s'harrohet. Sunny Garden, shtoj, Ulqin. Pas një pune 20 vjeçare të suksesshme, restoran Vushtria hap edhe restoran Vushtria 2 në qendër të shtoj. Ofrojmë shërbime fantastike, ushqime cilësore, çmime të vëlitshme. Ti do të ndjehesh si është më së miri, edhe në Det, edhe në Kosovën tënde. Bile
krejt Kosovën e ki aty, në Vushtria 1 dhe 2, në Ulqin, butiku Mario PX, giganti i emrave të mdhej si Timberland, Alpina, Planika, Boss, Guess, Salomon, Puma, Skechers, Lacoste, Nike, New Balance, Under Armour e tjerë, shitje dhe shitje online. Gjindemi në magistralen Pej Istog, saksisht në Banjë. E në vendin ku i gjenë të gjitha, në butikun Mario PX, në Banjë të Pejës. Dhe mos haroni revisten tuaj Kosovarja. Revista Kosovarja në verzionin online. Tema, intervista me personazhe publike, ekskluzivitete, të pathëna, shëndetësi, përjetime, promovime, Kosovarja në çdo kohë. Lexo çka s'ke lexu. Kosovarja juaj.